celulari në çfarë moshe mund t'i jepet fëmijëve. Çfarë thot Allahu i Madhërisëm për pasurinë e jetimit? Kur i jepet pasuria e jetimit? Fe in anestum, kur të ju të shikoni ose të, si thënë shqip, të diktoni tek ata, tek fëmijët thot rusht pjekurin mendore të tyre, atëherë i jepi një pasuri. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, nuk e ka lidh Allahu i Madhërisëm me pubertetin, sepse fëmia mund bëhet moshë madhore, pjekje biologjike që quhet, 12 vjeç, 13 vjeç. E po pastaj, kjo do thotë që ai është aq i zgjuar sa të menaxhoj parat? Jo. Kur të shikoni rushdin është pjekuria mendore që shumë prej ulemave kanë thënë me fjalë, kjo fillon 17, 18, 19 vjeç e sipër. Pra nuk është më njëri që nuk kupton në gjërat ashtu siç duhet. Atëherë, kur për pasurinë dhe jetimit, kur Allahu i Madhërisëm don një pjekuri mendore, çfarë do mendosh ti për një celular të thjeshtë? Me touch me fjalë, që don t'ia japësh fëmijës tënd. Përse Allahu nuk e jep paret fëmijës kur është 12 vjeç? Pra, jetimit, kujdestarit mos ja jep paret e tij 12 vjeç. Sepse nuk din të menaxhoj. Ju mendoni se ai do di ta menaxhoj këtë? U kry çështja. Përgjigjen e ke në Kur'an. Ta ka thënë Allahu i Madhërisëm, që do të thotë, fëmijët mundohuni t'i mbani me njëri tjetrin pa celular fare. Ndoshta kjo fjale ime mund duket e çuditshme tek shumë njerëz, unë e kam pa hajrin fëmijëve të mi si kam dhënë fare celular. Vetëm kur kam çuar jashtë shtetit, për shembull të zem kam marrë shkollën e mesme, jam detyruar me i dhënë celular sepse do komunikoj, por është mosha që ka fol Zoti në Kur'an. Edhe elhamdulillah, wallahi billahi ja kam pa hajrin fëmijëve. Ka shumë vështirësi. Përse? Sepse ne nuk jetojmë bashkë. Ky është problemi. Po të jetojmë gjithë bashkë, fëmijës për çfarë i duhet celulari? Për çfarë i duhet? Nëse i duhet për lojë, ne luajmë me njëri tjetrin si ka luajt pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Profeti alayhi sallam ka luajt me fëmijët e vegjël. A nëse i duhet për diçka tjetër që nuk përkon me etikën islame, atëherë kjo është problem. Për çfarë i duhet? A nëse i duhet për shkollë, domethënë për studime në internet, ajo bëhet në një kohë caktuar në kujdesin e prindërve. Dhe u kry kjo çështje. Atëherë përtej kësaj, për çfarë e don fëmia celulari? Pasha të modhin Allah. Kam bërë konsulencë, ta quash, me psikologë të ndryshëm, deri dhe në psikolog policie. Psikolog policie. Është, domethënë, psikologu i policisë këshillon që mos i leni fëmijëve celular në duar. Subhanallah, nuk qenë ka një rregull që po nxjerrim nga ana fetare. Jo, sepse e kanë parë fare mirë se çfarë mund bëjnë fëmijët në internet. Gjëja më pak e dëmshme është humbja e kohës, hutimi mendor dhe i ndjenjave të tyre për të kuptuar realitetin dhe për të fituar mëshirën dhe të jenë të kthjellët për të ardhmen e tyre. Pastaj përtej këtyre ka gjëra të këqija sa dush. Pra, shikoje, përgjigjen neve për këtë pyetje që bëni vllai e ka thënë Allahu i Madhërisëm në Kur'an.